Po ka quaj akuzën politike. Pare thjesht. Sepse ka menduar se çdo qytetar i Shqipërisë, pavarësisht nga pozicioni që ka, duhet trajtohet në bazë kodit procedurës dhe kodit penal. Ne keni fjalën. Kodi procedurës kërkon që ti të pyesësh dëshmitar. Aq më tepër kur i ngre një akuzë shumë të rëndë për dëgjuar versionin dhe analizën e tij. 15 vjet unë nuk jam thirrur asnjë ditë vetme. Dhe dje mua më vënë përpara dosja e vitit 2009 me prokurorët e 2009-s dhe më është kërkuar që të firmos aty ku kanë firmosur ata prokuror. Pra pa asnjë një lloj shtese. I kam të dëgjuar dhe do të thonë më shkoj dhe era duke u marrë me një grup njerëzish që në mënyrë qëllim përpiqen të shpifin, të thonë çfarë duan. Ku unë mendoj, nuk thash politik se ma ka bërë partia politike. Por kur sjellja nuk është procedurale, pa dyshim që është politike. Jeni kundër një gjyqi publik? Po jo është publik, po është skandalos publik. E qartë. Me njerëz që se kanë haberi nga ligji, me njerëz që përpiqen të provokojnë emocione të njerëz që janë të vuajtur etj etj, vetëm e vetëm për ndërtuar një kazus politik në rastin për të shpëngulur vëmendjen nga një çështje në një çështje tjetër që unë nuk dua të merrem. Okay. Unë ja kam thënë dje edhe prokurorit në respekt punës që ata kanë. Unë kam bërë një detyrë time për shkak sepse më detyronin akt marrëveshje ndërkombëtare, siguria kombëtare, strategjia e sigurisë kombëtare, strategjia ushtarake, vendimi i Këshillit të Ministrave. Në të gjitha aktet e mia kam vepruar si mbas kërkesës që kanë nga unë, nga pjesa civile dhe ushtarake, me detyrën që kam pasur për të firmosur urdhrat.